Se se përballueshme apo jo? Shehi? Sigurisht që është kosto lart, edhe në fakt kjo është Tirana, na për Shqipëri është pak më e ulët, po gjithsesi është një kosto e papërballueshme, po që po rrogat zyrtare nuk e bi, nuk del kjo punë, është një sap, do thosh si jetohet. Sigurisht që shumë nga këto zëra që paraqitem këtu nuk i kanë një pjesë, mbi mohojnë. Nga ajo lista ushqime merren ato që janë më të lirat. Qofse ai djafi është atje 11.000 lekë mesatare, se ai mirë në fakt, i mirë, s'ka më të mirë fare herë, po. Po them bën 13.000 lekë të vjetra po flasim gjithmonë, po ka edhe djath 7.000 lekë, ka edhe 6.000 lekë, dhe sigurisht që ai fukaraj atë. Ai nuk blen më miq vigji, po shkon marr ashtu krapule, kofsha pule, më ke zarzavatet shkon atje. Në fund ditës marrin ata më të lirën dhe unë besoj që në këtë lloj formule jeton një pjesë e mirë e qytetit, mos them gjysma e qytetit. Kupto, sepse praktikisht shifrat nuk rakordojnë nga asnjë pikpamje. Raporti me rrogat që janë në rrogat mesatare me 4 persona edhe kosto që shkon 2.400.000, i bi që të kenë gjithë rrogat paktën 2 vetë në një familje nga 1.2 milion që si kanë. Edhe kjo pun dihet, i kanë një grup i vogël pra, në punë. Pra 2.4 milionë lekë vetra pa qiran, imagjinoni dhe qiran. Po e supozoj pa qiran e di pse në fakt nga kjo pikpamje Shqipëria ka një avantaj, sepse shumica e shqiptarve me të kanë drejtën, mbi 90% janë pronarë të shtëpive të veta. Me një kohë sot lartë, me sakrificën e gjithë jetës, si që ka pas nëse s'ka qiran, ka kredi. Por a i që është, me gjithmonë të qera, gjithë kuptohet që e ka pëthuj se të pa mundur të flasim për këto shpenzime që janë aty. Prandaj të thash, një pjesë e popullatës jeton me mallrat më të lira që janë në qytet, e para punës, një pjesë sigurisht që mundohet, që të them, ta themi gjuhë popullore, që kavardiset me 200 euro të kalamajve në emigracion, me në i qiratën në një pronë që kanë, me në i të ardhur nga fshati, se një pjesë e popullësisë sigurisht që vazhdon të jetë lidhur me zonat nga kanarë dhe marrin diçka prej aty, nga kopshi, nga baqe, nga lopa, nga ato që kanë lënë atje mbrapa, sepse ndryshe jetesa në Tiranë është e vështirë dhe për në punësit e paguam mirë. Dhe që po marrë në punësit e paguam se edhe në punësit? Qofse kjo është 2.4 milion, edhe besoj që kështu duhet jetë, kupto, kush janë në punësit e paguam mirë? Edhe një shef, një drejtor në ministri nuk marrë më shumë se 1.5 milion. Kështu që ja paska dhe grunë, që paska një rogë, po e hypë, po e fusim këtë mirat, një mësus e gjimnazi, o këtë ju një pedagogi në universitet, pa ty shkon ke 1.2 milion një vitër. Dhe me thëmë, kush është kjo kategori, kjo fash, që do përbaloj atë, që gjithsesi dhe ajo është një mesatare, se mesatare për flatë. Pa tjetër, pa tjetër. Mbi atë ka kosto më të lartë, për sigurisht që ka dhe grupe njerëzës në Tiranë, që ka të ardhura shumë të lartë, po kjo, them që që ka 5-6% e Tiranës. Kur flasim për një mesatare, gjykoj që gjysma e popullsisë Tiranës nuk e përballon dot atë jetesë. Edhe kjo është kaqe e thjeshtë dhe nuk doni pas teoria, shifra shumë ma. Këtu nga televizioni juaj, merrni makinën dhe zbritni drejt qytetit, atje jam qendër poshtë atje, edhe do shikoni se si, dhe më thëmë, se si influencojnë kilometrat dhe metrat ato nga larkësia, nga distanca. Da shikoni që nga këtu deri atje gati një kilometrë është shërfësirë. Se s'ka as dyqane hapur, as klube, as kuptotit në i loj jetë sociale dhe të regon të varfërinë e periferisë qytetit. Jeta e cilëve të është reduktu nga puna ke shpia. Atje duke ju afru qëndrës, sigurisht i shtohet pak gjallëria e biznesve, gjallëria dhe mbrinë aty, ke qëndra e madhe e Tiranës, që sigurisht në sytë e disa të huajve që vinë këtu për turizm, rrinë dy netë e qajnë e higin, sigurisht që është e burë Tiranës, lukës i madhe, atje nga qëndra, më gredët qele, palatë, ndryqim, atje klube, për një të futu një herë, dhe i të shofim, besoj që një punëtor këtu i periferisë, nuk i bjenë rrava të këtë marë grune vetë që tullet hajtë direkt,
i drek apo i dark, ku e diun nga ato restorantet për qartë qendrës. Mirë, dakord, se do të thotë një familje normale dhe në perëndim nuk e ka të thjesht këtë, po flasim për, nuk po them se gjërat minimale paktën. Dhe aty se dëgjova New Yorkun, dhe New York, po të hikësh ka Manhattan, i ka ne nga Bronxi, nga ato, shef edhe mizerje, e kupto. Po po flasim për një mesatare, këto janë shifrat që i kanë bërë të huaj, në fakt për Shqipëri dhe nuk besoj që i kanë pas në interes manipulimi.